Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm. Ginekologët nuk jo atërgojnë këtë vetëm sepse është produkt shtëpiak, i cili shkatëron kërpurdhat, bakteret dhe erën e keqe. Vaginitisi është inflamacion i linjave të vaginës, që shkaktohet nga bakteret patogjene ose kërpurdhat. Kjo sëmundje e prek shumicën e grave gjatë shtatzanisë. Për ta kuptuar më mirë shkaktarin e kësaj sëmundjeje, është e rëndësishme të rikujtohet se vagina është shtëpi e shumë mikroorganizmave të mirë dhe patogjen. Bilanci i tyre varet nga mosha, stili i jetesës dhe funksioni vezorës së gruas. Të gjitha këto gjëra e prekin përmbajtjen e glikogjenit në murin vaginal, i cili konvertohet në përqendrim të lartë të acidit laktik dhe parandalon shpërndarjen e baktereve të këqija. Përdorimi antibiotikëve për trajtimin e kësaj sëmundje vetëm mund ta keqësoj problemin, duke rezultuar në shpërndarjen e infeksioneve kërpudhore. Ilaçet dhe kimikatet e tjera shkaktojnë reagime alergjike dhe thatësi të tepërt. Megjithatë, gjëja më e mirë është se ekzistojnë ilaçe natyrale që e normalizojnë mikroflorën e vaginës dhe i eliminojnë shenjat e padëshiruara të vaginitisit. Sidoqoftë, është e rëndësishme që të bëni disa testime për ta zbuluar saktësisht se çfarë ka shkaktuar këtë sëmundje. Uthulla. Përzieni 2 lugë gjell uthull me 4 gota ujë të vluar. Pastrojeni pjesët e jashtme të zonës gjinitale dhe përsëriteni procesin çdo ditë derisa të zhduken simptomat. Çaj kamomil. Vendosni për të vluar 4 gota ujë dhe shtojeni 2 lugë gjelle lule të thata të kamomilit. Me produktin e fituar pastroni vaginën dhe përsëriteni derisa të normalizohet mikroflora. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm.